要针对这次疫情暴露出来的短板和不足，e gjithbota po shkon drejt ekuilibrave të reja me superfuqive. Deri pak vitesh rivaliteti ishte me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë, ose më sakt, Bashkimit Sovjetik. Ka pak vite, sidomos vitet e fundit po del në skenë një superfuqi tjetër rivalizuese ndaj Shteteve të Bashkuara, që është Kina. Duke qenë një shtet me mbi 2 miliard njerëz dhe me ushtrim më të madh në botë në sensin e numrave, por dhe me zhvillim të frikshëm ekonomik, Kina po kërkon hapësirë dhe territore, duke mos lënë njëndë investimet e saj në kontinentin afrikan. Edhe në raportet e tregtisë me tregun amerikan, përsëri Kina po konkuron fort dhe pa mëshirë. E nëse deri më sot ishte Rusia shteti që mbante Europën në ankthe të merr, sidomos me sulmen në Ukrainë, tani po shfaqet edhe Kina me synime ekspansionante në territoritë e zonës së paqësorit. Atje ku SBA ka latet e tyre si në Japoni, Korenë e Jugut, Tajvan dhe Filipinet, dhe po arruar këtu dhe Australinë. E ndërsa India mbetet një shtet tjetër me popullsi të madhe që vjen direkt pas Kinës, por dhe një shtet me synime bërthamore, donse dikur ka qenë koloni e Britanisë së Madhe dhe ruan raportet diplomatike me kujdes me ish kolonizuesit e saj. Mirë po së fundmi në luftën e Ukrainës dhe India përveç Kinës u rreshtua pro-Rusisë, duke thyer embargon europiane dhe amerikane ndaj presidentit Rus Putin. Por Kina nuk dalon. Ajo synon të pushtojë ishullin demokratik të Tajvanit, pasi e quan pjesë të saj. SBA mbështet Tajvanin dhe ka garantuar se nëse Kina sulmon këtë ishull, atëherë lufta mes tyre nuk dalet. Kina i vazhdoi edhe sot stërvitjet kërcënuese ushtarake rreth Tajvanit, që fillimisht kishte thënë se do t'i përfundonte dje duke ngritur shqetësime për mundësinë e shpërthimit të konfliktit. Udhëheqësit ushtarak kinez thonë se stërvitja do të përfshin manovra kundër nëndecëve, që duket se synon mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për Tajvanin, në rast të një pushtimi të mundshëm kinez. E po ashtu Kina thotë se stërvitjet janë reagimin dhe vizitës së kryetarës së dhomës së përfaqësuesve të Kongresit Amerikan, Nancy Pelosi, në ishullin e veçqeverisur javën e kaluar. Kina ka injoruar thirrjet për të qetësuar tensionet dhe nuk ka dhënë asnjë shpresë se kur do të japi fund bllokadës së Tajvanit. Zëdhënës ministri jashtëm kinez Wang Weibin tha sot se Kina do të ruajë në mënyrë të vendosur sovranitetin dhe integritetin e saj territorial, dhe se nuk do të lejojë Shtetet e Bashkuara të Amerikës të frenojë Kinën për çështjen e Tajvanit dhe se do të shkatërrojë me vendosmëri iluzionet e autoriteteve të Tajvanit se mund të mbështeten tek SBA-ja për pavarësi. Nga ana tjetër, presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden shprehur shqetësimet për veprimet e Kinës. Unë jam i shqetësuar edhe për aq sa po bëjmë, por nuk besoj se do të shkojmë për tej stërvitjeve, tha presidenti Biden të hënën. Edhe Japonia po rrit buxhetin e saj të luftës nga frika e forcimit të Kinës dhe fuqisë së saj në vitet e fundit. Në Europë të gjithë janë kundër pushtimit rus në Ukrainë, por dhe mes shteteve anëtare ka interesa të kundërta në raport me Rusinë. Duke filluar nga Gjermania, Hungaria dhe Italia janë më të kujdesshme pasi kanë interesa të mëdha ekonomike me Moskën dhe presidentin Putin. Më të egër me Rusin janë anglezët dhe amerikanët, por Kina nuk prek interesat amerikane në paqësor, donë se ka hyrë në Ballkanin Perëndimor dhe në një pjesë të Evropës me anë të ekonomisë. Kina po rritet frikshëm, ajo nuk ka bërë asnjë luftë botërore, kurse Rusia ka dhënë prova në shekujt se di të bëjë luftë. Me sa duket Rusia ka ndaluar në Ukrainë dhe nuk duket për momentin se do të shkojë më tej, ndërkohë që Kina ka oreks të madh, duke menduar veten si gjigant dhe me miliarda njerëz, e ku dukshëm do të përplaset me SBA-n. Dhe ka mundësi që vitet në vijim, lufta e tretë botërore të vijë nga Kina. Tashmë Kina ka pushtuar botën me ekonominë e saj, e po ashtu po fuqizohet me armatime moderne, sikurse dukshëm po konkuron dhe në hapësirë me amerikanët. E kështu pyetja është pa përgjigje për momentin, se kush do të jetë rreziku më i madh për botën, Rusia apo Kina?